Një fushatë masive sulmesh kibernetike ka vënë në shënjestër qytetarët shqiptarë gjatë ditëve të fundit, përmes një vale mesazhesh të rreme të shpërndarë në WhatsApp, SMS apo platforma të tjera sociale. Sulmi që po përhapet me një shpejtësi alarmante, përdor forma gjithnjë e më të sofistikuara mashtrimi për të marrë akses në të dhënat personale të qytetarëve. Sipas burimeve të shumta, mesazhet që marrin qytetarët kamuflohen si sondazhe, ku u kërkohet të votojnë për figura të caktuara, ose si njoftime të rreme për paketa postare të patërhequra, duke i nxitur të klikojnë mbi një link të dërguar. Këto sulme kanë potencial të madh për të ndikuar jo vetëm në jetën personale të qytetarëve, duke i vënë në rrezik llogaritë bankare apo dokumenta personale dhe të dhëna të ndjeshme. Përballë kësaj situate të paprecedent, Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit, nën drejtimin e Mirlinda Karçanajt, nuk ka ofruar deri më tani një reagim apo plan veprimi për të përballuar krizën. Deri në këtë moment, e vetmja deklaratë zyrtare ka qenë një njoftim i shkurtër që konfirmon sulmin në zhvillim, pa dhënë detaje mbi origjinën e sulmit, mënyrën e përhapjes apo rekomandime konkrete për qytetarët. Mos i hapni linqet e dyshimta, mos klikoni mbi sektorë të panjohur, sidomos nga mesazhe të paautorizuara.